Këshilltarët shqiptar të tre kuvendeve Preshev, Bujanos dhe Medvegj umblodhen sot në sallën e kuvendit komunal në Preshev për të miratuar vendimin për shpalljen e asociacionit të komunave me shumicë shqiptare në rrugin të Preshevës. 68 këshilltarë shqiptarë sa i ka kuvendi për gjithshëm i këshilltarëve shqiptarë të luginës së Preshevës, vetëm 23 ishin prezent. Mungonin këshilltarët e partisë për veprim demokratik dhe të Unionit Demokratik Shqiptar, të cilët kanë kundërshtuar këtë vendim. Pika rendit të ditës ishte propozim vendimi mbi shpalljen e asociacionit të komunave Preshev, Bujanos dhe Medvegj. Të nderuar këshilltar, të nderuar guximtar, ishte kjo fjala hyrëse e fjalimit të mbajtur para këshilltarëve shqiptar të kryetarit të komunës së Preshevës, Ragmi Mustafa. Atëherë, duke qenë të organizuar kështu, këshilltarët shqiptar të luginës Preshevës din mblidhen dhe shtojnë presionin, din sjellin vendime të cilat na përkasin ne, sepse ne jemi ata që po e bartim në lëkurën tonë diskriminimin e përditshëm. Definitivisht, për çdo ditë jemi në trysninë e vazhdueshme si të deklaratave kërcënuese të qeveritarëve në Beograd, mos flasim më për veprimet e tyre me të cilat asnjëherë nuk kanë bërë që shqiptarit të ndihet komod, të ndihet i lirë, të ndihet i barabartë me të tjerat. Dhe në këtë drejtim, për sot, është para pa kjo seancë e kuvendit të këshilltarëve shqiptarë të luginës Preshevës për të pru një vendim historik në mënyrë që të formohet, përkatësisht të themelohet asociacioni i komunave me shumicë shqiptare në luginë Preshevës. Po është fjallën e mori dhe kryetari i komunës Sobjanocit Nagi Barifi, si dhe zëvës kryetari i Preshevës Skender Destani. Këtë propozim draft të cine e keni ju sot para veti, është i bazuar në deklaratën universale për të drejtat e njeriut, e cila deklarat është aprovuar që në vitin 1928. Po e them qëndrimin tim që e kam thonë edhe në mediumet shqiptare, po edhe në mediumet serbe, se personalisht unë jam kundër themelimeve të asociacioneve etnike, gjithsisht kundër marrëveshjes së nënshkruar në Bruksel nga përfaqësuesit e Prishtinës dhe përfaqësuesit e Beogradit. Pse kam bërë një deklaratë të tillë? Kam bërë një deklaratë të tillë sepse mendoj se asociacionet në baza etnike degradojnë shtetin në të cilët ato etni jetojnë, rastin konkret, degradojnë suverenitetin teritorial të Kosovës dhe konform kësaj edhe këtu ku ne po ndodhemi. Po shohim sot se në këtë kuvend nuk janë të gjithë këshilltarë shqiptarë që për Bashkimin Demokratik të Luginës është e papranueshme, sepse mendojmë se asociacion është dashur të, apo vendimi për themelimin e këtij asociacioni është dashur që të bijet me konsensus dhe jo të përçarë, sepse dyshojmë në implementimin e këtij vendimi nëse edhe në të ardhmen do të jemi të përçarë. Pra, faktori politik i fragmentuar pamundson realizimin apo implementimin e këti akti. Nëse këshilltarët shqiptarë të PVD-s dhe UDSH-s nuk i bashkangjitë këti asocioni, realizimi apo implementimi i këti akti do tjetë shumë i vështirë. Pas një pauze prej 10 minutash, kryesuesi i kësaj mbledhje Jonas Mosliu e lexoi në tërësi deklaratën, e cila më pas u miratua me shumicë votash nga këshilltarët shqiptarë. Duke u bazuar në deklaratën universale për të drejtët e njeriut në vitin 1948, Konventën Evropiane për mbrojtjen e të drejtave të njeriut, lirive themelore dhe përkthjet e saj Konventën për mbrojtjen e pakicave kombëtare. Referendumin e vitit 22 mars të vitit 92, marrëveshjen e Konqurit 2001, platformën politike të kuvendeve të këshilltarëve shqiptar të luginës së Preshevës 14 janar 2006,
rezolutën e Kuvendit të Republikës së Kosovës, datë 31 maj 2013, veçanërisht pikën 6, mos përfshirjen e shqiptarëve të luginës së Preshevës në bisedimet mes Beogradit dhe Prishtinës të ndërmjetësuara nga faktorit ndërkombëtar në Bruksel, për përkeqësimi i vazhdueshëm i të drejtave të shqiptarëve të luginës së Preshevës në fushën e sigurisë, gjyqësisë, lëmina arsimit, informimit, gjendjes ekonomike, sociale, përdorimit të simboleve kombëtare dhe të tjera. Mungesën e gatishmërisë së Beogradit për zgjidhjen e kërkesave të shqiptarëve të luginës së Preshevës sipas masave urgjente për afrimimin e drejtave të shqiptarëve të luginës së Preshevës datën 9 mars 2013. Në nënshkrimin e marrëveshjes së Brukselit mes Prishtinës dhe Beogradit gusht 2015, deklaratën e kryeministrit të Shqipërisë pas takimit me homologun e tij serb lidhur me vendosjen e reciprocitetit në mes serbëve të Kosovës dhe shqiptarëve të luginës së Preshevës, dhe duke u bazuar në vendimin e gjertanishëm të bisedimeve mes qeverisë së Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësimin e Brukselit, ne të cilat bisedime janë anashkaluar në tërsi problemet e shqiptarëve të luginës së Preshevës, ku nuk janë marë parasysh kërkesat tona legjitime mbi të drejtat tona kolektive dhe individuale. Kuvendi i këshilltarëve shqiptar të luginës së Preshevës bje këtë vendim. Mbi themelimin e asocionit të komunave me shumicë shqiptare në luginë të Preshevës. Themelohet asocioni komunave me shumicë shqiptare në luginën e Preshevës. 2. Kuvendi i këshilltarëve shqiptar të luginës së Preshevës ngarkon sekretarët e kuvendeve komunale për hartimin e statutit të asocionit të komunave me shumicë shqiptare në luginë të Preshevës konform statutit të komunave me shumicë serbe në Republikën e Kosovës. 3. Asocioni i komunave me shumicë shqiptare në luginë të Preshevës do të ketë fuqin e njëjtë juridike me asocionin e komunave me shumicë serbe në Republikën e Kosovës, duke u bazuar në parimin e reciprocitetit. 4. Organet e asocionit në themelimin mbi bazën se statutit që të miratohet nga asocioni komunave me shumicë shqiptare në luginë të Preshevës. 5. Në rrethonat e caktuara kombëtare ndërkombëtare, nëse vihet djerë të ndryshimi i statutit të serbëve në Republikën e Kosovës, gjithnjë duke u bazuar në parimin dhe reciprocitetit, kuvendi i asocionit të komunave me shumicë shqiptare në luginën e Preshevës do të merë vendim për ndryshimin e statutit të shqiptarëve të luginës së Preshevës konform vullnetit të shprehur në referendumin 1 dhe 2 mars të vitit 92. Ky vendim hyn në fuqi në miratim. Preshev 12/9/2015, këshilltarët shqiptarë të luginës së Preshevës. Kush është për? Ju falënderoj. Duhet. Kryesuesi i kësaj seance, Jonas Mosliu, para medjave dha dhe një konferencë për shtyp. Përshëndetje gazetar, po shihet se është një interesim i mjaftueshëm për aktin sot që pronon, për vendimin që pronon, mbi themelimin e asocionit të komunave Preshev Medveç, Bujanos në shumicë shqiptare. Ky akt i cili do të votu me shumicë të këshilltarëve shqiptar Preshev Medveç dhe Bujanos, në parim erdhi deri te mos përfillja e të drejtave të shqiptarëve të luginës së Preshevës, përkundër përpjekjeve që kemi bërë që të implementojnë kërkesat e shqiptarëve luginë Preshevës, të respektohet
deklarata për drejtët e njeriut të vitit 48, të respektojnë gjitha konventet, të cilët janë pru për mbrojt, çdo qytetar të jetë i lirë, të jetë sovran aty ku jeton, por fatkeqësisht vullneti i Serbisë nuk ka qenë ndërmjetani që të zgjidhin problemet e shqiptarëve, edhe këtu pse ka pas përpjekje, edhe referendumi i vitit 92, edhe lufta e ushtrisë shërimtare të Preshevës, Medveqës dhe Bujanovcit, ku është biseduar për zgjidhjen e problemit të shqiptarëve në luginë Preshevës, është marrëveshja e Konçulit, me ndërmjetësimin e faktorit ndërkombëtar, që nga ajo kohë, po bën shumë vite që thotë nuk u erdh deri te spaku një përpjekje të vogël nga Serbia që të implementojnë drejtet e shqiptarëve. Në gjitha fushët, fushët politike, ekonomike, sociale, kulturore, simbolin kombëtar, këto janë ato fushët të cilët janë organizu shqiptarët, janë të bu shqiptarët, falë, me shumicë të thotë edhe, subjekteve politike që kanë marë pjesë sot, të kenë këtë numër, të kenë këtë vullnet, që ky vendim u pru sot me 12.9.2015. Edhe pse kemi kërkuar, çdo herë të jemi pjesë e bisedimeve, i tërë leadershipi shqiptar, jo vetani në Bruxelles, po edhe në Rambuje, edhe në Vjenë, edhe në Bruxelles. Nuk është marë parasysh, nuk kam pas vullnet, që të jemi pjesë, spaku, të kërkojmë drejta tona, të zgjidhen aty ku u bë marrëveshja mes Beogradit dhe Prishtinës. Kjo iniciativë do të është marrë pikërisht atë kur është nënshkruar në Bruxelles që të bëhet bashkimi i komunave me shumicë serbe në Kosovë. Atëherë vullneti i leadershipit shqiptar, vullneti i qytetarëve dhe kemi filluar bisedimet që të vim deri në seancë e përbashkët e këshiltarëve shqiptarë, sepse është organi më i lartë, luginë Preshevës, i cili bje vendime, edhe sot që e bruni këtë vendim, të thotë, me votët e tyre, të thotë, komuna Preshevës, Medveqës dhe Bujanovcit, që sot, të thotë, janë komuna me asosion të përbashkë, me grupin të cilë do të bëtë, për të bëtë statutin asosioneve, deri në implementimin e bashkimit dhe asocionin e komunave. Edhe në fund, do tjetë vullneti i shqiptarve, naturisht duke i përcjell edhe rrugën diplomatike, duke u përcjell edhe pjesën ndërkombëtare dhe kombëtare, edhe në bazë të vullnetit të referendumit 22 mars do të veprojnë mbas situatave të cilat do të krijohen në luginë të Preshevës. Unë thash më herët se bashkimi evropian nuk mund të veprojë me dy standarde. Qëse llogarit të thotë këtë pjesë Evropë, atëherë Evropa do të jetë ajo që duhet ta implementojë këtë vendim të këtij kuvendi. Naturisht tu u bazuam edhe faktori ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke u bazuam edhe në Republikën e Kosovës, në Republikën e Shqipërisë, mendoj se edhe ata kanë vullnet që ky akt që u mor sot është i një qëllimi të mirë për zgjidhjen e problemit të shqiptarëve në luginë Preshevës. Sa për kërcënimet ne jemi mësuar, nuk është hera parë që kërcënohet Beogradi, që mos mbahet seanca të anashkalohet, seanca të anashkalohet vullneti i qytetarëve shqiptarë të luginës Preshevës, dhe ky vullnet është i shqiptarëve. Edhe nuk ka forcë që mund të ndalin, e po të edhe vetë, të gjithë kanë qenë prezent, të gjithë ata të cilët që janë ftu kanë qenë prezent, katrat e këshiltarë. Edhe mendoj, ky vullnet i qytetarëve shqiptarë, i këshiltarëve shqiptarë, fletë, se përket konsultimeve e din edhe
Qeveria e Republikës së Shqipërisë edhe Qeveria e Republikës së Kosovës që ne sot bim vendim mbi themelimin e asocionit të komunave Preshev, Medveç dhe Bujanor. Edhe në deklarat ka qenën që dhëtë mbështetja është Republikës së Shqipërisë, takimin që kemi pas këto me Kryeministrin e Republikës së Shqipërisë, zotin Rama, rruga e vetme është reciprociteti me sërbët të Kosovës dhe shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Edhe kjo është ai mesazhi hynë i popullit shqiptar, i kuvendit shqiptar të Luginës së Preshevës, i leadershipit shqiptar, se ky nuk do të mbetet vetëm letër, por do të implementohet. Në nenin e tretë të këtij vendimi, thuhet se Asociacioni i Komunave me Shumicë Shqiptare të Luginës së Preshevës do të ketë fuqinë e njëjtë juridike me Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe në Republikën e Kosovës, duke u bazuar në parimin e reciprocitetit.